Koha mesatare e shitjes së një banese në Tiranë ra në 7 muaj në pjesën e 2 të vitit 2024, sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, që tregojnë se shtëpitë në të gjithë vendin po shiten më shpejt. Koha mesatare e shitjes ishte në 9 muaj në pjesën e parë të vitit. Në rang vendi gjithashtu në këtë periudhë koha mesatare e shitjes së një banese ra nga 10.5 muaj në 9.3 muaj, duke reflektuar kërkesën e lartë për blerje banesash. Në zonat bregdetare, koha për shitje u zgjat pak duke u kthyer në nivelet e një viti më parë në 10 muaj, ndërsa për zonat e tjera, kohëzgjatja e shitjes ishte pak më shkurtur se sa në 6 mujorin e kaluar, duke rënë në 11.6 nga 12.9 muaj. Teksa shohim këtë rritje të shpejtë të shitjeve, nga ana tjetër tregu po vijon të pastrohet nga stoku i pronave të pashitura. Në këtë 6 mujor, numri i pronave të pashitura si për banesa ashtu edhe për godina tregtare ka vijuar të shënojë rënje me 19%, fenomen që ka nisur të vërehet që prej fillimit të vitit 2016. Çmimet për blerje banese nga ana tjetër në rang vendi u rrit me 23.6%, krahasuar me 6 mujorin e vitit të kaluar dhe 44.5% në raport me një vit më parë. Kryeqyteti qëndron në krye të listës për rritjen e çmimeve me 26.2%. Të dhënat tregojnë se rreth 18% e banesave të shitura janë raportuar të blera nga shtetas jo rezident. Nga këta rreth 77% rezultojnë shtetas të vendeve të Bashkimit Evropian. Sa i takon pritshmërive për të ardhmen, agjentët raportojnë optimizëm dhe kërkesë të lartë si për qira ashtu edhe për shitje banesash. Ata presin në rritje të mëtejshme të çmimeve dhe shtim të pronave për shitje, sidomos në Tiranë, por edhe në zonat bregdetare. Duke parë këtë dinamik të tregut, Banka e Shqipërisë 3 javë më parë mori disa masa për lëshimin e kredive për blerje banese, duke kufizuar mundësinë e financimit 100% të vlerës së pronës. Vendim ky, i cili sipas drejtuesit të institucionit qendror financiar Genseko nuk do të sjellë një frenim të kërkesës apo shitjeve të pasurive të paluajtshme, por thjesht një rregullim të tregut.